Përshëndetje krejtve, shpresoj që jeni mirë. U bo një kohë që nuk jem pa. Për qëta po du me ju falënderu për secilin prej juve që keni nejt afër mu edhe familjes tem në këtë periudhë shumë të vështirë. Për mu ka e rëndësishme që në këtë kohë me nejt larg rrjeteve sociale, e mu marrë më shumë me veten, edhe normal me familjen tem. Qysh do koft, ju kom pas në men edhe në zemër qysh më keni pas ju mu. E po shfrytëzoj rastin këtë video me me ja uru vitin e ri krejtve. Inshallah keni shnetin, lumturinë edhe familjen se tjerat krejt bohen. Si përfundim deshta me ju kallxu që në vitin 2026 në janar kthehna në muzikë aty ku e kom venin. Kështu që ju dua, faleminderit shumë. Po kthehet Gjesti, ndoshta një prej dhuratave ma të mira që mundën me marrë fansat e Gjestit prej Gjestit për vit ri është ky urim edhe ky paralajmërim. Ju kisha tregu edhe unë në plot video që në janar kthehet Gjesti, madje edhe në live a kena folë shpesh kur kthehet, kthehet në janar. Um, ka me pru projekte që prekin ndryshe, Gjesti është i mrekullueshëm, forcë, lumturi e gëzim, shpresoj në të ardhmen për të.